Kanë qenë humbjet e vjeçme, nëse e keni si statistikë edhe si numër fermash, edhe si krerë në tërësi dhe me qenë se përmendet dëmshpërblimin për cilin do të pyesja, sa është vlera? Po, për sa i përket numrit krerëve të vjeçëm është 2218 krerë. Që kanë ngordhur dhe azgjësuar. Po, janë të ngordhur dhe të azgjësuar dhe është rreth 22 fermerë të cilët bëjnë totalin e këtyre krerëve, të cilët janë të evidentuar se cili më vete dhe VGM-ja thash është në fazën finale që do të bëjë mundur që të gjitha këto dokumenta dhe në krerësh të dëmshpërbler. Besoj ata krerë ferma që janë konfirmuar me analiza laboratorike? Po, pikërisht. Domethënë çdo vendim i marrë është në fazën e marrjes së kampionit, dërgimin në laborator dhe pas konfirmimit të analizës është gjithë pjesa e veprimit të dokumentacionit. Sa është dëmshpërblimi? Dëmshpërblimi është në bazë të racave dhe moshës së krerëve. Domethënë janë bërë gjithë evidentimi sipas regjistrit që ne kemi pasur. Po ka një shifër për shembull nga 7.000 deri në 15.000 lekë të reja, shembull, se nuk e di. Paka shumë tash, po të marrë një mesatar është rreth 15.000 lekë deri në 20.000 lekë për një kafshë, po një krerë mesatarja. Po në varësi të moshës dhe ato sepse ndryshojnë nga racat. Nuk është çmimi i keq sepse në fakt edhe në tregja ai shiten. Po këto çmime janë të marra nga tregjet. Domethënë janë reale dhe nuk është ndonjë humbje, okay, humbja e tyre është sepse ka munguar edhe çështja e fitimit të tjera. Vitin e kaluar në Dibër kishim racën alpine, por këto janë kryqëzime sepse ne nuk kemi ku të gjejmë. Apo alpine raca autoktone shqiptare? Alpine autoktone. Edhe ne hasim në një ngënç edhe me fermerin se kam racë alpine dhe dua një dëmshpërblim. Mirë po dokumentacioni që kërkohet duhet origjina, blerit, faturat, gjithë shka për ta evidentuar. Dhe ne këto çmime i marrim nga REBET, domethënë nga agjencitë rajonale që është ekstensionit bujqësor. Ata ne i dërgojmë të dhënat nga sistemi RUDA, ku paraqitet mosha, raca, edhe të gjitha proces verbalet, protokollet që ne mbajmë në momentin e azgjësimit, eliminimit dhe azgjësimit të kafshëve, dhe ata na referohemi këtyre statistikave për dëmshpërblimet. Në këtë fermë që së fundmi që kemi eliminuar për këtë vit, kishim një ratë sana, por edhe kjo është një kryqëzim, domethënë, dhe jo racë e pastër që ne t'i referojme atyre shifrave që do t'ishe për janë racë pastër. Të shtoj në disa nga masat që ne marrim janë masa që kanë të bëjnë me njoftime për marrje masash, me bashkëpunime, kur kërkojnë bashkëpunimin e pushtetit lokal, bashkëpunimin e policisë shtetit, sepse do ndërpresim qarkullimin, tregtinë e kafshëve në këtë zonë, në zonën 3 dhe 10 kilometra, që është zona e mbrojtur dhe e mbikëqyrë, dhe kërkojmë, edhe kemi patur gjithmonë bashkëpunimin me policinë, gjithashtu krijojmë një zonë epidemiologjike, është ajo në zonën 3 kilometra, ku kjo tuf ka kullotur ose ka kaluar, në mënyrë që të mos bëhet shkak për infektime në tufave tjera. Nga ana tjetër është ndërgjegjësimi i fermerëve, që mund të themi në këtë vit nisur edhe nga përvoja e vitit kaluar, janë edhe ata shumë më të kujdesshëm, edhe më të interesuar në lidhje me nëse do të venin re në tufat e tyre. Kemi ngritur grupet e kontrollit veterinerëve të cilët evidentojnë, inventarizojnë fermat, matrikullojnë kafshët sepse janë kafshët e reja që kanë lindur, identifikim, regjistrimi i të gjithë zonës në kryesisht në qarkun e Dibrës. Edhe çdo ditë raportojnë mbi gjendjen shëndetësore, praninë ose jo të shenjave klinike, nëse do të ketë patur. Por mund të them që sot që ne flasim, ne jemi shumë më komod, sepse kjo sëmundje është futur nga shteti për dëmshpërblim, nuk jemi në fazën e parë që çdo bëhet, edhe ato të vitit kaluar, qarku Tiranë ka diku te 928 krerë në 6 ferma, edhe fermerët shqiptarët mos shqetësohen se edhe nëse do të kenë praninë e shenjave klinike në fermë,
Me njëherë njoftojnë shërbimin veterinar, sepse nuk ka nevoja që ta fshehin, sepse këto kafsh ju ofrohet gjithë shërbimin nevojshëm, edhe do të dëmshpërblen.